Kush e fal namazin e natës në Ramazan, kush fal teravi, Allahu ja fal gjynahet. Ditën i falen, natën i falen. Çdo mënyrë Allahu Teala po shiqon me të pastru, me të pastru, me të pastru, për arsye se në fund të Ramazanit Allahu po do me ta fshi emrin prej xhehenemit. Dhe ditën po të pastron, natën po të pastron. Ditën me agjërim, natën me adhurim të namazit të natës me teravi. Po të pastron, po të pastron dhe në fund fshinja emnin. Nuk ka ky prej prushit të xhehenemit. Por ky është prej zbukurimeve të xhenetit, i cili ka me u fut prej dyrve të Rejjanit. Dhe ti e ki në dorë vëlla, apo ajo motër muslimane, e ka në dorën e saj me e përcaktu vetin, ku po do me e pa veten e vet. Gacë prej gacave të xhehenemit, apo zbukurim prej zbukurimeve të xhenetit.